Qytetarët e Bathorës kanë konfirmuar mbështetjen e tyre për rizgjedhjen e demokratit Xhelal Mziu në kryet e bashkisë së Kamzës. Mbështetja e madhe ka ardhur padyshim edhe nga puna e bërë gjatë mandateve të kaluara, e cila shërben si guri fort themeli për të ardhmen. Në të gjitha lagjet e Kamzës është investuar në 10 rrugë, në rrjetin e ujësjelljes kanalizimeve, rrethimin dhe sistemimin e sheshjeve pranë shkollave, si edhe në mjaft projekte të tjera. Sepse në Kamzë çdo ditë, çdo muaj, çdo ditë ka 8 vite që ndërtohen rrugë dhe nuk janë të pakta. Po janë më shumë se sa 150 km rrugë ndërtuara, të cilët e kanë ndryshuar qytetin tonë. Po në Kamzë janë ndërtuar jo pak, po 18 shkolla, si shkolla Ahmet Zogu, si shkolla Zemajdari, si shkolla Qinjetori, e mjaft shkolla tjera të cilët e kanë ndryshuar qytetin, e kanë bërë Bathorën dhe Kamzën më konkuruese se asnjëherë tjetër në këto 25 vite. Por Kamza, Bathora dhe Paskuqani jam i bindur që do të thellojnë rezultatin, sepse në 2 vite qeverisje, kjo qeveri gënjeshtare, mashtruese, si asnjë qeveri tjetër në këto 100 vite, e ka bërë çdo shqiptar, po sidomos qytetarët e Bathorës, të Kamzës dhe të Paskuqanit, për ta hequr një orë më parë nga qeverisja me datë 21 qershor. Dhe sot çdo familje e fuan bukën e kojës, por unë jam i sigurt dhe i bindur që jo vetëm 5400 familje e hequra pakrejtësisht nga kjo qeveri kriminale, por çdo qytetar i Bathorës do ta votoj kundër këtij qeverisë me datë 21 qershor. Ndërkohë, po kaq madhështor ka qenë edhe takimi që kandidati demokrat Xhelal Mziu zhvilloi me banorët e Laknasit. Mziu ka theksuar se rezultati do të dyfishohet për shkak të kësaj qeverie gënjeshtare dhe mashtruese në këto 2 vite. Këtu themelua seksioni i parë i Partisë Demokratike në zonën e Kamzës, por unë jam i bindur dhe i sigurt që rezultati 7800 vota më shumë i datës 23 qershor të 2013-s do të divishohet me datë 21 qershor të 2015-s. Por kjo qeveri gënjeshtare, antisociale, ndërmori një pseudo reform dhe i ka shpallur debitor 95% familjeve të Laknasit dhe të Kamzës, dhe sot çdo familje që shkosh ke gjobën rama, gjobë cila kushton jo pak, por nga 3 milion dhe 30 milion, ndaj ne do të reagojmë kundër kësaj qeverie me ta kisa një qeveri. Kjo qeveri gënjeshtare, si asnjë qeveri tjetër, tentoj legalizimet falas nga qendra e qytetit Kamzës, por sot asaj dite, ka 2 vite, ka bërë vetëm 25 dhe 30 legalizime, dhe se cili prej tyre ka pakuar 2-3 herë, më shumë se sa në kone sa liberishës, dhe është një tjetër gënjeshtre kësaj qeverie, që ne duhet të reagojmë një vot kundër me datë 21 qershor. Platforma e bashkis, platforma e juaja, për këto 4 vite që do vinë, ngellet përsëri urbanizimi i qytetit. Dhe qyteti in, edhe pse janë bërë mjaft investime, ka nevojë dhe për investime tjera, dhe unë dhe ju së bashku jemi të angazhuar me një ritëm shumë herë më shpejt se sa në këto 8 vite, për ta tjetërsuar infrastrukturën e munguar të çdo lagje, të çdo rruge, dhe ju do të jeni dëshmitar i këtij